Mirë njësi dhe njëherë, këtu mblidhemi gjithë për të thënë lajmet më kuriosore, gjërat e bukura, jemi tek emisioni pozitiv, tek Aventura TV. Jemi këtu me Donaldin. Hello. Dhe nga ana tjetër jemi me Qatipin, përshëndetje Qatip. Si keni kaluar? Këndshëm, shumë bukur, me festa dje. Ja kemi kaluar një natë fantastike. Kush festonte? Shqipëria e tërë. E gjithë Shqipëria. Ha, po, që ndeshe, qëfar ndodhi, se unë un vjeta. Okej, okay, Shqipëria lojti me ishu i faro, e bërë ndeshe. Do me thasë fitoj që luajti? Nuk fitoj, thjesht luajti, doli një barazim. Barazim e ishu i faro? Dhe u bëjnë fest shumë e madhe në Tiran. Sa me sa doli? Mos thënë gjithë Shqiprin. 0-0 doli ndeshja. 0-0, okej, okay, do me thënë su bën gole, po prap festuan. Po festuan se ishim kualifikuar. Do të thotë kjo që qaj një pikshi që i mungon të ndaj Çekis, që the po të fiton dhe që kemi e Polonin, ku di u se që përsa gjera? Aji një pikshi në mbajti në loj për që në vazon e dytë kur qërtojemi. Mhm. Dhe na mbajti në vendin e parë, gjë që është historike për Shqipërinë. Të kualifikohesh dhe ti je aq më tepër në vendin e parë. Domethënë tani jemi në vendin e parë. Po, përfunduan vendin e parë. Me sukses. Ndërkohë Çekia fitoi kundër Moldavisë. Mhm. Bëri detyrën e vet, u kualifikua edhe Çekia. Vajti 13 pikë bie apo 14? 15. 15 po ne? 15-2. Ah, domethënë jemi në vend parë. Apo jemi në vend parë me për arsye se ne kemi mundur Çekin ndeshje direkte. Patas në mundën kur erë? Jo, dollëm 1-1 në Çeki, ndërsa në Shqipëri fituam 3-0. Wow, super, do me thënë, sot data 21, vajte 21. Është një ditë e bukur për të festuar, do me thënë, sot. Po. Për të bërë fest. Okej, okay, bukur, atëhere, si sot do fillim me qik me motin, data 13 grad, por do bjerë ca shi, vete 16, pasaj 18, edhe diku nga darka, nga ora 4, pritet të bjerë shi. Jo shumë, pa para pritet të bjerë shi sot, kështu që do na e prish çik Terezin. Nesër e mërkur, wow, e martë atë. Po, nesër do bjerë shi prapë mbasdite. Pas nesër, të njëjtën do hapet koha, të premten do bjerë prapë shi, do hapet të bjerë shi, po do bjerë më shumë shi të premten dhe të shtunën. Kështu që prisni për shi të premten edhe të shtunën. Nga e diela pak shi, nga hëna pak shi, nga e marta pak shi, na pret shi këtë javë, kështu që ulni dhe dëgjoni emisione televizionore radiofonike sidoqoftë. Merrni pozitivitetin tuaj. Merrni pozitivitetet më të bukura të botës. Atëherë sot data 21 kemi disa ditëlindje, disa njerëz që kanë lindur si sot. Voltaire ka lindur si sot, që është një filozof edhe shkrimtar, edhe kështu si quhen ata që shkruajnë për teatrin? Skenarist. Skenarist. Kështu. Mbas skenarist. Po, jo, me atë mbi të isha skenarist. Me atë ishte dhe Qatipi, kështu që në rregull, nëse konfirmon Qatipi që dinte edhe për okay. për atë si e kishte ajo për Marie Curie. Dinte, ua, sa dinte për Curie dje. Pa e thënë gjë që do flasim për Kirin, si thamë as për Nobel atje do flasim. Thonë që është babaj fiziologjisë gastrike, pra i medicinës. Gastrike është një... si thonë këtë gjërë bëjë në operacion? Kujtë? Mëqisë? Jo, i personi që bëjë në operacionin. Doktor, kirurgu, ah, bravo kirurgu, ja, shiko e këtë. Një kirurg, William Beaumont, ka lindur si sot në 1785 në... Lebanon të Connecticutit në Angli, jo në Lebanon që e njohim ne, sepse në Amerikë, më fal, sepse në Amerikë ka shumë vende që janë me emrat europiane, si New York, Yorku është një qytet në Itali, në Angli, po që nga trova sot. Kurse ka qenë New Amsterdam herë një kohë, ka edhe për shembull Athens, më duket se Georgia ka edhe disa vende që janë si edhe kështu Venice ka edhe disa gjëra të tjera. Të tjerë që kanë lindur është Benedikti i 15, që është papa i 258. Ke parasysh që Obama është kudim presidenti 44 i kësaj dite? Papa i 258, që ka lindur në Genoa, në atë kohë në mbretërinë e Sardinjës dhe Piemontes, ka lindur 1914 në Benedikti 15. Tani kanë kaluar edhe 2-3 papa të tjerë, sepse ky ka vdekur disa të tjerë. Ky ka vdekur në 1922, po ka lind 1854. Edhe Italia u bë në 61-shin duke se u bë shteti përbashkët, kështu që ky ka lind jo në Itali, po në mbretërinë e Piemonte Sardinjës. Tom Horn, një tip që ka qenë kriminal nga Skocia e Missourit, prapë jo Skocia e vërtet këtë nga Europa, kanë të tjera, ka lindur në atë kohë. Edhe në një tjetër keni ju, se që tipi qëku ka në një këshu në një wild band që ka lindur së sot. Jepi, kush ka lindur? Kush ka lindur? Po tjeni një që interesant e vetëm një stup star si Bjork nga Suedia, që është merë me fashion. Bjork? Bjork. Mos është këngëtarja Bjork? Këngëtarja Bjork, po është edhe një youtuber. Ah, është youtuber me mëni Bjork.
Okej. Okay. Kështu që janë dy Bjork. Janë disa, është Bjork domethën pem, duket është një lloj peme. Në Islandë dhe në vendet veriore është një emër shumë i njohur, apo jo? Në vendet skandinave janë përdorur shumë si emër Bjork ose po, se është ajo, është ajo këngëtarja nga Islanda, Bjork, shumë interesante ajo, shumë e papar. Është thjesht një këngëtare quhet Bjork. Është shumë e çuditshme, kam parë një video të saj që shikon televizorin, e hap televizorin e thotë wow, këtë televizor që ka si qytet, ka. Po po, është është vërtet shumë interesante mënyra se si e tregon, si tregon televizorin nga brenda, domethënë. Në po këtu po më tregon më që Bjork është ajo fiks ajo e Islandës, jo jo në një tjetër, po nejse. Un po e shkruaj këtu Bjork që ta shikoni se kush është edhe çfarë bën. Është është kjo tipja këtu që këndon ato këngët e çuditshme, ta vendosim edhe për këtë që na shikoni nga televizioni. Ja, është kjo tipja këtu, edhe ka bërë disa albume të çuditshme, po shumë të bukur. Një nga këngët e saj është Venus is a Boy. Ose Venus is a girl. Jo, Venus supozohet jetë girl, kështu që Venus is a boy, shumë e çuditshme kjo tipja, po. Edhe jo, jo, është është shumë e papar, është është personazh më vete, është jo personazh, po është wow personazh, më kjo Björk që ka lindur si sot. Çudi, unë thashë që janë një nga Suedia, që ka kjo Björk. Björk. Okej, okay, mund të jetë nga Suedia se. Ka, jo, jo. Është Suedia, jo. Po faktin që po lexoj për Disney, ai është një YouTuber, thash më vete, është kjo e fashionit që janë për të tërë. Edhe TikToker, nëse është termi i durur, sepse kanë shumë TikTok. Ajo tipja që ka lindur, që ka kënduar atë Call Me Baby. Call Me Maybe, si e ka jo. Call me man, just met you, and this is crazy. Here's my number. So dhe paska të gjithin e ajo. Maybe, tum, tum, si e ka emrin ajo, gjeni dhe? Në në sa arroba dhe si. Pse, dinit? Si jore. O nuk e dija, si e ka emrin, no. Laura, si e ka. Laura non c'è. Jore c'ha Laura. Po thë që është Laura, nuk e ka Laura, ha. Si e ka. Si e ka. Si e ka, thuaj, që ti gjeti. Po mërë, si kështë, mërë, dreqë. Po pëse i thua dreqë, mërë, që të ka bo me jau? Që i thua dreqë ti me, këtë zbodës? Ja, jo, jo, seriës. Si më i të me thonë dreqë, këtë zbodës ti me, që të ti me jau? I në prej tironi këtu me, këtë zbodës me? Am kupto, se kur ka ardhë, që ti pinë tiran, nga ke emigruar dhe që ti? Nga e ti kështu? Nga fam dje, nga metalurgiku e Elbasanit. Po se tham për qatipin, se për këtë e tham për tjetë. Po për këtë e tham. Për qatipin e thedi? Po. Ua, ti ja theme stile, unë se kuptova. Po sepse ishte Guten Morning. Aha, po, ajo në mjes, po që ajo. Po, nese, kjo quhet Carly Rae Jepsen. Kjo tipja, unë nuk e dija, është na British Columbia Mission, nga British Columbia. O ta se që ajo në këshu, në një, nga këto latinet. Jo, kjo një ka totalisht ishë europiane, Canadian singer që nga kanadeze, wow. Okej, okej. Kanadeze? Po. Po. Edhe gjithashtu, Jesus Navas, që është ai portieri, është apo jo? Jo. Është tjetër Navas ai, është Keylor Navas ai. Po, ai është Keylor Navas. Jesus Navas është mesfushor, mbrojtës, është me Manchester City, po, okej. Letar Crown. Ka... Ja, sot luat me Sevilla në Mosgaboj. Me Sevilla, okej, okay. Ka luat e për City në base. I kina televizin e këta. Ata që u plake a isës, që do bëj? Kutim, i kin vitet. I kin këta Samson ti për këta, i kin televizin edhe vjen një tjetër e këta. Po, del njëri ati edhe hopa, del tjetëri ati hopa, edhe se ta marra shveshti se kush ka luajtur, kush ka ardhur, kush ta ka nikur me vrapa ta. E po këte më pasat e të marit aplikacionit Football Manager Free. Për të mos e blerë që ta jo, bërë update vit për vit, e jo, mban 2012 në akoma dhe aji është City akoma. Jo, të them të vërtet e kjo 2023 që t'ju zbrita më falas, nuk i nxjerë remër në të vërtet, i nxjerë gjithë fake. Po e di se e kam. Po, edhe mund vetë shikosh Messi për shkak të ditë që është një argentinas 30 ca vjeç, që është ku 30 milionë euro, po se kupton kush është Messi apo jo. Shumë. Edhe Mbappé më nxjerr te Pape aty mua, shkoj ç'është. Jo, më nxjerr ndryshe fare, nuk mund të nxjerr kot emër tjetër, këtë mund ta nxjerr. Po sepse nuk ka të drejtat e emrit. Jo. Jo, ka. Football Manager i vërtet i ka. Jo. Jo, e kemi të nxjerr. E kemi zbritur kështu ne me Hakimin që kanë bërë ata po. I ka Mbappe, jo mbase i ka nga tërër. Sot është dita ndërkombëtare e televizionit, ladies and gentlemen. Ok, që nga dita jonë. Po, si që thash atë me Björkun që hapte televizorin, është dita ndërkombëtare e televizionit. Edhe televizionit ka ardhur nga fjala tele që i thonë largë në greqishtën e lashtë, edhe vizion që i thonë shikimit në latinishtën e lashtë. Po, është edhe ka gjetë një rusë në fakt, emrin si emër. Po, qa s'kemi? Ja,
Ku s'kemi mësu latinën, s'kemi mësu latinën. S'kemi mësu latinën. Jo, më shna duhet ja, kjo që Bjorku që u thosha, që hapi televizorin brënda, e thoshte, wow, sa bukur është duket si një qytet, njërën tjetën, gjeja më cute që kam parë në jetën time, shumë interesante, vërtet, është... Nuk është rritur në njëherë kjo vajza, e këton vetë vetëm bënde gjithmonë gjëra të çuditshme, gjëra njërën tjetërën këdion. Dhe mënde të merte një shpinë fshatë këdion, qa dhe të bënde, dhe gjëra që si donin të tjerë, pavarësisht se u bëjë njohur edhe që... Ja, shërymës, diçka që... Kjo ka krijuar rrymën e saj, themi në të vërtetën. Po, edhe... Anyway, për çfarë po flisnim, apo për ditën internacionale? Televizionit. Po, televizionin e kaluam, është dita internacionale e televizionit, është dita gjithashtu është dita botërore e televizionit jo internacionale, është gjithashtu dita e sipërmarrësve. Sot është dita e sipërmarrësve, sot është tani që e morën vesh njerëzit, do nisen sot të vente që KB-ja të hapin kompani atje të Vietnamit. Në fakt ne kot nuk flasim dhe çik për sipërmarrje, do një ditë do ulemi do shikojmë se si mund të hapësh kompani. Gjërat e mënyrat e thjeshta, gjitha këto, e kupton? Si mund të bësh shumë gjëra të tjera. Edhe të merresh me biznese, se s'është thënë vetëm të punosh në një biznes, mund të hapësh vetë, mund të ndihmosh të tjerë, mund të punosh po të dish se si hapen edhe si bën gjitha ato, domthonë. Është gjë shumë interesante pjesë e biznesit, kot për të diskutuar në mënyrë shoqërore më shumë edhe për të dhënë disa tips se si vërtet hapen, se un kam kaluar në ndonjë çikë bëja dinja dy gjëra, edhe tani s'duhet kalosh fare, mund thjesht të jesh në Albania, është hapur i Albania tani edhe duhet të updatehemi të gjithë. Me mënyrën se si papo, me mënyrën se si bëhen gjërat duke thjesht duke kaluar nga Albania. Po, është lehtësuar deri diku, është vështirësuar deri diku, varet nga personi i cili do aplikoj për të hapur biznesin apo për të marrë një certifikat apo për diçka. Është dita nacionale e specave të mbushura. Oh. Edhe patlixhanit të mbushura, e gjërave të mbushura. E mbushur është edhe pica. Jo, edhe suflaqe. Jo, pizza jo. Po edhe suflaqe. Po suflaqe është e rrethuar. Pitja e suflaqes është e mbushur. Është dita e pitjes. Jo, pitja s'është nga brenda e mbushur. Dhe më thënë, një sanduiqë është e ka hapur ai në mes, po nuk është National Fast Food Day, që para të ditë është këtë jo Fast Food Day. Ma ose pas kemi humbur. Po. Edhe është dita ndërkombëtare e përshëndetjes. Po një minut. World Hello Day. Është dita e pleskavicës. Sepse pleskavica është qofta e mbushur me kaçkavall nga brenda. Pjotja tipi. Ti ishe i pakit, ta kisha përmërë shpërë. Êshtë apo jo? Nos në gjenje? Jo, a? Lida pleskavicës. Ka shumë pëtja ime ishte këshu direkte për publikun. Pse quhet si për Mars dhe jo si për dhënës? Sepse e bën kompani që të marrë, jo që t'japë. Na i thonë dërmarrje, si thonë dërdhënje. Jo, ndërkohë që e hapë kompani dhe jetë. Këshu së pëzat jetë. Jep proga, jep taksa, jep këtë, jep atë, jep dhe në fund smera zgjë dhe je quesh si për marrës. Mirë, edhe falimenton, po të pak të ke mësuar gjërat mira për të vetër, kur punosh kamarir të tjetër të dishtja, kalosh biznesin këshu që të rejaj për qefet e punosh. Fix, ke patur titullin si për marrës. Po gjërat vjetra këto gjithmonë kanë ekzistuar edhe bja bërë dhe revolucioni për këto gjëra. Me që se thamë, dita botërore e përshëndetjes, hajdo thamë disa gjuhë. Një përshëndetje, nëse dini dhe ju si thon ç'kemi ose përshëndetje ose salve, një nga këto. Ah, bravo, siç thot ky salve, që i thon ciao, po nice, hajde salve se jemi 100 vjeç në tërë tani. Nëse është bashkuar Italia, kom hajde mi salve. Në disa gjuhë të ndryshme. Do të fillojmë nga kinezja, si thon. Ni hao. Ni hao. Na prive. Ni hao. Okej, ni hao. Në japonisht si thon. Hajime mashte, kur e majmë. Çamo? Hajime mashte. Çfarë ishte kjo? Olla nga i bie bisëlbësiri. Jo. Uno kryqëzim jo, dua kryqëzim. Tre kryqëzim. Po gradet. Jo, dua të kthesh, po. I thon konnichiwa. Ja, konnichiwa. Po. Hajime mashte. Po këtë kam parë te kokun. Po konnichiwa. Po në koreanë. Në gjuhë koreane. Annyeong gaseyo. Merrni telefon bonus se ti. Interesante. Në frëngjisht i thon. Bonjour. Bonjour. Mirë, po. Ose? Ça va? Salut. Comment ça va? Comment ça va? Ça va, bah salut. Po spanjisht? Hamo. Bienvenido, mamá. Sí, está. Bienvenidos. Mirëserdë në katalanisht. Po mirëserdë, ja. Mirëserdë. Si ton? Un sa dit. Hola. Oh, hola. Po në gjermanisht? Hallo. Hallo. Hallo, e kanë kështu. Po në italisht? Ciao. Po të tani të salve, pse? Pse ta kaloj këtu, pse le të ta kaloj? Po në hindi? Hindi. Hindi. Hello.
Namaste. Namaste. Po namaste sikur të paqe apo. Namaste ladies and gentlemen. Namaste gjithë. Po, dhe përshëndetje i thon për shëndetin. Po, okay, unë mendoj se pjesa më e bukur e ose më saktë përshëndetja më e bukur do jetë çdo mëngjes. Në nga cila do dali sot. Çdo mëngjes. Domethënë nëse është kinezja më e bukur, do ta bëjmë përshëndetje. Unë do ta bëj kinezë. Këtë do ti. Okej, në greqisht si thon? Kali, shkon greqisht i thon tal, çfarë thosha kalispera. As kalimera. A të gamuat të më qiroz i re. Ti kanis? Jasu, jasu. Jasu, po jasu. Jasu e file. Rusisht. Ne, ne. Rusisht. Jo, vetëm anke ti për rusisht. Shkon rusisht vetëm shkrepsendi. Si thon? Jo, po se thon. Me që se di, mora. Rusisht i thon privjet. Ose zdravitje, që i thon në gjuhën zyrtare, po ne sa duhet në portugalisht. Portugalisht as spanjisht as pak ashtu. Po, kështu që si thon. Hola. Hola, ose oi, po. Në arabisht si thon? Merhaba. Merhaba është në turqisht. Po, dhe e ka marrë nga arabishtja. Okej. Në latinisht si thon jul? Ç'kemi? Salve. Po, po. Okej, edhe ka të gjutë që ditë me këte njën tjetërën. Po, në Shqip thot i thon tungja tjeta. Po, që tungja tjeta? Edhe informal i thon tung. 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 Si që i thon halo në gjermanisht edhe haj ose hej. Këtu në Shqip, supozohet, dhe më të në qëfse dikush nga një televizion apo radio e thot këte në Filipine, lezion në Shqip e thot i thon tungja tjeta. Edhe shkurt i thon tung. Dalësh rrugës, ja. Mirë, nëse, kështu e ka. Ndërkohë që shqiptar të përdorin. O me plako, çfarë bëre? O me plako, çfarë bëre me jau? A ke on qoftë sot me? Ke ndal ke çunat me? Ke le praka me? Tu ngjat tjeta me jau. Ke rrugë barikada me jau, am kupto. Interesante. Po, shumë interesante. Anyway, sot data 21. Edhe nuk e din qoftë se ka ndodhur ndonjë gjë tjetër interesante. Ka ndodhur diçka interesante, unë do flas pak për futbollin, po para se të flas për futbollin, a ke dhënë temën e ditës? Temën e ditës? Po. Se dam temën e ditës. Se dam temën e ditës. Po, ua, s'dam temën e ditës. Okej, kemi temën e ditës. Shkruani mesazhin tuaj, komentin tuaj. Na merrin telefon te 0692510320, mësova për mësh këtë numrin. Jo, mos merrin telefon, shkruani mesazh fakt, se po morë, se hap njëri. Edhe tema sot e ditës është cila është një eksperiencë që mendon se çdo njeri në botë duhet ta ketë. Interesant. Një eksperiencë që mendon se çdo njeri në botë duhet ta ketë. Kjo është tema jonë sociale, vetëm për njerëzit që mund të shkruajnë, po. Cila është një eksperiencë që ju mendoni se çdo njeri në botë duhet ta ketë. Okej, okay, atëherë flasim çik për futbollin. Janë luajtur ndeshje dje për Euro Qualification. Në fazën e fundit e ndeshjeve është ka luajtur Shqipëria, e cila ka barazuar me Ishujt Faroe, ka luajtur Çekia, ka fituar 3-0 me Moldavin, Moldavia ka dalë me të kuq. Anglia ka barazuar me Maqedoninë e Veriut. Një ndeshje pa interes kjo. Pasi Anglia ishte kualifikuar dhe Maqedonia nuk kishte shpresa, Irlanda e Veriut ka barazuar me Danimarkën. Mm-hmm. E interesante, e Irlanda e Veriut, Maqedonia e Veriut. Tre të Veriut këto. Po. Vazhdojmë San Marino. Edhe ka best of all Korea e Veriut. Ka Veriu më mirë apo të Amerika. Ka humbur San Marino përballë Finlandës 1-2, Slovakia ka mundur Kazakistanin 2-1 dhe ndeshja më e rëndësishme pas Shqipërisë dhe pas Çekisë me Moldavinë që ishte për grupin ton ishte Ukrainë Italia e cila ka dalë 0-0. Të tëra 0-0 këto, do me përtoni po, ditë bëni gola. 0-0, pasi nuk e di, do me nuk e di, kisha një ndjesi që Italia përse do ngelesh e jashtë. Një loj si që ngeli para 2 vitesh që humbi botërorin me Maqedoninë e Veriut në minutë fundit. Pasi ishte 0-0 dhe minutë në 96 në Moskapoj. He bëna fundit, thano, oke, okay, hajtë zhjeme qik 5 minuta qëna, hajtë qëna dhe me bo. Dhe shojmë që grupi A për shumbull ka përfunduar. Uhum. Ndeshjet e veta, ku është kualifikuar Spanja dhe Skocia. Norvegjia ka ngelur në vend të tretë me 11 pikë. Grupi B ka dhe sot për të luajtur ndeshje, ku spikatim kemi Francën, Hollandën, po do t'i prek pak më vonë. Nërko Franca është e kualifikuar, Hollanda luan me Greqinë për një vend të dytë. Anglia, grupi C është mbyllur, do të thonë Anglia me 20 pikë dhe Italia me 14 pikë, gjithashtu edhe Ukraina me 14 pikë, po penalizuar nga ndeshja direkte 2-1 që ka fituar Italia. Shkojmë te grupi D, ku nuk i kanë mbyllur ende ndeshjet, i luajnë sot. Turqia është kualifikuar me 16 pikë dhe Kroacia që luan për një vend të dytë me Walesin. Me Walesin. Po, me Wales.
Ok, tani të grupi, e. Përfundimisht 100% kush kualifikuar? 100% Turqia. Turqia. Spania, Skocia. Shqipëria. Franca. Anglia. Okay. Shqipëria, Çekia. Shkojmë te Belgjika. Super. E cila është kualifikuar, është mbyllur te grupi i Belgjikës. Belgjika, Austri, po, grupi F. Grupi A, B, C, D, E, F, 6, po. Shkojmë te grupi G. Ku Hungaria ka mbyllur dhe Hungaria ndeshje, të shkualifikuar Hungaria dhe Serbia, Mali Zingelet jashtë. Grupi H, Danimarka ka mbyllur grupin e vet me Slovenin me 22 pik. Me pik të barabarta, vendi parë me vendin e dytë, interesante. Dhe vendi i tretë me vendin e katërt te grupi H me pik të barabarta me 18 pik. Shkojmë te grupi I. Rumania i ka mbyllur dhe Rumania ndeshjet. Jo, ka dhe sot Rumania. Është 19 pik me Zicën 12 pik. Është grupi Kosovës ky. Kosova Angelia është pasi dy barazime me Zicrën. Duhet fiton dhe me pa tjetër që të ishte në loj matematikisht. Ndërkohë dhe Izraeli ka mbyllur logaritë me kualifikuset pasi është 5 pik larkë. Dhe jemi të grupi fundit, grupi J, ku luan Portugalia, i cila ka qenë ekipi më i mirë i këtyre kualifikuseve. Se do të shemi i mbaruari. E ka mbyllur me pik të plota gjithë fazën kualifikuse, duke shnuar 36 gola dhe duke pësuar 2 gola. Bravo. Slovakia është kualifikuar me 22 pik. Ndërkohë sot kemi ndeshjet e fundit të kualifikuseve për Euro 2024, e cila luan në Gjermani, ku luan Andorra me Izraelin. Pak a shumë një mitësore, pasi i kam bëllur logarita i grup, Kroacia me Armeninë, e cila është ndeshje për tu parë, pasi luet për një vend të dytë, Gjibraltari, i cili umbi 14-0 me Francën, luan me Hollandën, shpesën mos umbim prapë 14-0, se gjuna, Greqia me Francën, dhe Greqia që është për një vend të dytë, me... Greqia, kur s'kisht të ndeshje, luajti me... Zelandën e re, apo? Po, ka lojtur me miqësorë, sepse ashtu ishin grupet. Kosova lot me Bielorusin, një ndeshje luksi për tu parë, mendoj unë. Rumania me Zicrën. Dhe Walesi me Turqinë. Këto janë ndeshjet për sot. Dhe të shpresojmë që mbas këtyre kualifikuesve të na bjerë një short shumë i bukur, na bjerë unë për vete pretendoj të bjerë një Gjermani. Dhe mundësisht jetë ndeshje hapse europiani. Mos të harrojmë që sot bëri gol dhe dhe San Marino, a? Apo. Dje bëri gol, ndaj Finlandës, pavarësisht se humbi 2-1, po bëri gol, po. Kam filluar të shënojnë këta, her pas herë. Po, edhe Kosova po luan me Bielorusin, po ati, a? Do luaj sot, po. Do luaj sot me Bielorusin, po. Sa thonë mos të harrojmë që bëri gol, San Marino ndeshjet e fundit i ka 1-2, 1-3, 1-2. Ka shmarë 3 ndeshjet e fundit gol. Po, bëri gol, bravo i qoftë. Po, ka edhe më keqë. Normal, është Gjibraltari cili në vuri... Gjibraltari një lagjë është, po San Marino është shtetë, va. Sa milion banor? Është një 30.000 vetëm duket? Apo 15.000? Sa, po. E mirë, për këto të tjera. Jo, është. Po vetëm tani, alright, hidhemi tek shakaj e ditës. Do bënte që atipi një këshu një shaka, si thonë, për ndërtimin. Po, se ka bërë gati akoma. Së zhbërlate. Është akoma duke e punuar. Okay. Është akoma duke e punuar. Super fare, atëherë hidhemi shpejt. Kemi ndonjë gjë interesante që ka ndodhur? Ndonjë gjë të bukur, ndonjë gjë kështu, ndonjë gjë të çuditshme, ndonjë gjë. Shiko, përgjithsisht. Apo do hidhemi pas reklamave. Pas reklamave, se përgjithsisht. Shkojmë një break të shkurtër atëherë. Edhe hidhemi direkt pas reklamave për gjërat më interesante që kanë ndodhur në Shqipëri dhe në botë. Mos harroni që do kthehemi për pak edhe në orën 9 do kemi dhe një të ftuar special live, well, me video call, po do e kemi këtu për një temë shumë të bukur.